Pas Prizrenit, qyteti Kukësi do t'jetë vendi ku dy qeveritë, ajo e Kosovës dhe e Shqipërisë, do të organizojnë bledhjen e radhës. Kjo dhe në kuadër të eksodit të vitit 1999, ku me mijëra shqiptarë të Kosovës u larguan nga trevat e tyre si pasojë e genocidit serb. Pikërisht për këtë arsye, qeverisja vendore ka vendosur hartimin e planit të masave, ndërkohë që prefekti i Qarkut, Safet Gjici, ka bërë publike disa nga investimet që do të kryen. Vet fakti që po vinë dy qeverit mbas 15 vitesh dhe po rikthehen dhe po rilindin të qytet harruar për i vitesh. Besoj që do ketë shumë investime. Unë jo më pak po para një 3-4 ditësh kemi pas një mbledhje të fondit zhvillimit, është miratuar edhe pjesa e dytë e rrugës Shishtavecit. Vetë kryeministri ka kërkuar që në qarkun e Kukësit të sillen projekte me urgjencë për terrene sportive. Dhe brenda kësaj jave ne do qojmë mbi 10 projekte të terrenës sportive dhe besoj që shumë shpejt do fillojnë investimet. Pallurit pastaj edhe asfaltimin e qytetit Kukësit, apo edhe rrugëve tjera që ka tërsinë e vetë qarku Kukësit. Bledhja mes dy qeverive pritet të mbahet me 16 prill, ditë në të cilën Bashkia Kukës pritet i dorëzojë kryetarit të parlamentit Ilir Meta titullin qytetar nderi, e cila u miratua pak ditë më parë me unanimitet të plot nga antarët e këshillit bashkiak të këtij qyteti për mbështetjen dhe menaxhimin që Meta si i deleguar i qeverisë së asaj kohe dha për shqiptarët e Kosovës.